media i cili është duke zhvilluar një takim me vullnetarët që do të marrin pjesë në maratonën e Tiranës. Disa herë të paqëta, disa herë dhunshme. Nuk marrim dot vullnetar, duhet t'i përballoj vetëm policia, edhe ata që janë në uniform, po ky është një aktivitet i bukur ku krahas kolegëve të policisë, duhet t'i falenderoj policinë e shtetit, policinë rrugore, policinë bashkiake, edhe gjithë ndërmarrjet e bashkisë, ne kemi edhe pjesën më të bukur edhe më të mirë të qytetit që janë çuan dhe gocat e gjimnazit dhe studentët tanë, sepse na duhet shumë punë për të mirëpritur mira njerëz që do vinë në Tiranë datën 20 tetor që është maratona. Kështu që doja, e di që ky është një takim koordinues, por doja vetëm të vija t'ju bëja një përshëndetje. Edhe të vlerësoj shumë faktin që tashmë kemi kthyer në traditë, një gjë që më përpara bëj pak në mënyrë të improvisuar, kemi 8 vite që shkthyer një traditë. Pra ka kur shikoj që ka njerëz që vijnë nga Andorra, Danimarka, Estonia, Finlanda, Franca, Hungaria, India, Irlanda, Japonia, Lituania, Malta, Holanda, Norvegjia, Polonia, Portugalia, Rumania, Rusia, San Marino, Serbia, Slovakia, Slovenia, Afrika Jugut, Spanja, Suedia, Zvicra, Turqia, Ukraina, Anglia dhe ku shikoj që kemi edhe nga Meksika, Maroku, Kenya, Kanadaja, do të thotë që praktikisht po na vjen gjithë bota në shtëpi. Edhe ne e dimë edhe nga historia e Luizës, nga historia e jashtëzakonshme të Aulantit, që një atlet është edhe një influencer, pra dikush që është një vrapus profesionist, siç është Luiza, kudo që shkon, poston, tregon mbresa, kështu që praktikisht kemi një super mundësi që këtë Tiranën që ne e njohim për jetën e përgjallërinë, për kulinarinë dhe mikpritjen ta njohë gjithë bota. Edhe 1000 prej këtyre atletëve janë super profesionistë, pra vinë për të kapur çmimet, që këtë vit janë 5000 euro, 3000 euro, 2000 euro, pra vinë dhe janë nga ata që janë gjuetar të maratonave, që vinë kryesisht për të ndjekur maratonat që janë në Europë dhe kalendari i Federatës Europiane të Atletikës këtë vit na ka lënë në datë 20 tetor maratonën e Tiranës, e cila tashmë është futur në kalendarin e maratonave më të rëndësishme të Europës. Që shpresoj shumë që të shkojë mirë. Në këto 8 vite kam parë gjithashtu se si qyteti është maturuar. Më kujtohet viti i parë, kryetari na çmendën që ato rrugë që bllokohen, kishte ca guximtarë që shtynin policin dhe i futeshin vrapuze mes e përmes, ndërkohë që ti shikon se si qyteti është pjekur dhe ka kuptuar që ej, kur ja lëm qytetin 4-5 orë atyre që e shkatrojnë dhe e djegin, 4-5 orë atyre që do vrapojnë dhe do bëjnë reklam për qytetin, u alëm dhe u alëm. Kështu që në këtë sens ky është një pushtim i bukur i qytetit, jo si ai që pam në fillim të javës. Edhe do doja shumë që të kalonte mirë, të kalonte pa incident. Tashmë e kemi marrë gjithë atë përvojë, më përpara ndihmoshim nga maratona e Athinës, maratona e Vjenës, tani praktikisht vijnë të tjerë në rajon që mësojmë se si Tirana organizon, edhe është fati madh që ne kemi një sinkron perfekt me të gjithë organizatat që janë përfshi organizatat sportive, siç është federata, organizatat lizbatuese siç janë policitë dhe gjithë pjesa pastaj tjetër e logjistikës që na ndihmon për pastrimin, për transenat, për lajmërimet, për parkingjet, dhe do doja shumë që ta përdornim këtë mundësi sot edhe këtë komunikim sot, që të gjithë qytetarët që preken nga i perimetër ose dalin më herët nga shtëpia, nëse do shkojnë përfundjavë diku, ose le të themi ti lën përpas dreke lëvizjet e qarkullimit, pra përveç se në një emergjencë, çdo qytet, edhe New Yorku, edhe Tokyo, edhe Londra, edhe Berlini, çdo vend që ju keni parë, maratonën e respektojnë si një mundësi e jashtëzakonshme për t'i treguar qytetit ca miqve që do të vrapojnë, nëse një turist i duan 10 ditë për të parë çdo gjë në Tiranë, ato të maratonës paga praktikisht për 1-2 orë do shohin gjithë pikat kryesore të Tiranës, do marrin shijen e qytetit tonë. Kështu që për këtë ju jam vërtet mirënjohës. Disa lajmërime që janë shumë të rëndësishme, ajo që quhet Fun Run, që ne bëjmë kryesisht për të motivuar të rinj që të merren me sport, do ta organizojmë të shtunën, tipikisht ndahen ajo që ne quajmë crossi ose vrapi për qef, edhe sportistët kompetitiv, ata që trajnohen, ata që janë ndërkohë me GPS edhe me kronometër, edhe navigator, kështu që në këtë sens pjesa amatore do të jetë ditën e shtunë, ajo që quhet crossi Fun Run, nga Nën Tereza tek Sheshi Skënderbej, kurse maratona profesioniste do jetë ditën e diel, e cila ka disa kategori, 42. Kemi ndjekur këtë komunikim të kryetarit të Bashkisë së Tiranës zotit Erion Veliaj me vullnetarët që do të marrin pjesë në maratonën e Tiranës.